Komuna e Suarekës ju bashkua fushatës sensibilizuese Dhuro Gjak shpëtoi jetë. I pari kësaj komune, Balimo Arema, ka thënë se e kanë mirëpritur një nismë të tillë së bashku me stafin e tij komunal. Në shpirë rasti më falendërua dhe transmisorin e Gjakut nivel Kosovës edhe kanarin më dhe, do më thonë, sot kanë shprega dhe shmërin disa punëtor të komunës, më dhënë Gjak, dhe besoj që këtë Gjak ka nevoj për disa njerëz që ju vyë Gjak. Këtë fushat, edhe Albana Gashi nga transfuzioni i Gjakut po e quan si të suksesshme pasi që ka interesim të madhë për të shpëtuar një jetë me Gjakun e dhëruar. Kemi një mikëpritje shumë të mirë nga kryetari i komunës, i cili na vizitoi, na mikëpriti, mirë po për shkak që ti ai nuk pat mundësi në Dhuro Gjak, ne vazhdojmë me stafin e komunës, kemi një interesim shumë të mirë dhuruesve të Gjakut, edhe po shpresojmë që deri në fund do të vazhdojë kështu aksioni me interesimin nga stafi i komunës dhe qytetarët e ndonjë të mund të vinë te Dhuro Gjak. E dhuruesit e Gjakut këtë po e bëjnë për shëndetin e tyre, por edhe për nevojtarët. Vështira e disot me rodh. Që duroj Gjak. Zakonisht më shpesh e baj për bashkangjitjet e fushatave, për shkak se grupi im i Gjakut është mjaftueshëm i rrallë. Ne kam fatin e mirë që s'kam asnjë smundje diçka të keqe dhe që duroj për me kështu të ikon. Se edhe punoj në Urgjans Sore, 13 vite, kështu që e di që është me shpetu të ikon në Gruqë. Kjo fushat në bashkëpunim me qendrës së transfuzionit të Gjakut dhe Kanal 10 do të vazhdojë edhe ditëve në vijim në për të gjitha komunat e vendit.